Do të shohim në vazhdim reagimin e zëdhënësit të Kekut Viktor Buzhala kur gjatë intervistës bën alarmi për zjarr. Aty ku kanë mundësi të përdorin lëndë djegëse në mënyrë se ta kenë më lirë, më mirë, më shëndetshëm, do të thotë të jenë më rahat me fatura, sepse fatura do të vijë shumë me ulët, do ta verifikojnë edhe vet, se do të vijë shumë me ulët. Sigurisht do të thonë se ai dallimi, kapërcimi në vetë faturave. Alarmi kundër zjarrit. Sigurisht do të thonë se ai dallimi, kapërcimi në vetë faturave. Alarmi kundër zjarrit. Alarmi i ngjashëm ndezet edhe për ministrin e jashtëm të Gjermanisë Guido Westerwelle në Londër dhe teksa dëshiron të kaloj këtë situatë ai thotë se Gjermania e Britania e Madhe e ndajnë të njëjtin fat. My offer and this is my gesture. The fact that I'm here demonstrates... May I have your attention, please? May I have your attention, please? That's not a fire alarm. We'd like to apologize for the fire alarm's activation. I'm sorry about that. Thank you. Someone's gone to turn off. I can only repeat... I'm sorry about that. No. I can only repeat what I just said, William. We share the same destiny. The same fire alarm. So I think that's wonderful. If I will tell this at home, no one believes me.